Projektet për mbështetjen e Shqipërisë dhe fushat të ndryshme, shteti austriak i ka nisur qindra vite më parë, ndërsa sot ato janë të prekshme dhe me rezultat. E rëndësishme për të theksuar në këtë projekt është fakti që janë zbatuar të njëjtat standarde si teknike ashtu edhe mjedisore në ndërtimin e këtij investimi, ashtu siç ky projekt mund të ishte investuar dhe ndërtuar edhe në Austri. Agjencia Austriake për Zhvillim na ftoi të shihnim nga afër punën që ata kanë kryer në 20 vitet e fundit për ngritjen e kapaciteteve prodhuese, fuqizimin e ekonomisë dhe arsimit. Mbas përfundimit shkollës, nxënësit kanë ardhur dhe vazhdojnë punojnë tek ne, gjithashtu gjatë pushimeve verore 2-3 muaj. Përfaqësuesit e agjencisë thonë se janë shumë të kënaqur me punën dhe bashkëpunimin që ata kanë gjetur. Shteti austriak po mbështet projekte në shkolla, projekte në sektorin privat. Ne kemi një strategji të përcaktuar për investime në Shqipëri deri në vitin 2020. Puna jonë ka si qëllim kryesor rritjen e kapaciteteve profesionale, zhvillimin e shkollave, ndërsa edhe mjedisi është krye prioriteti ynë, pasi këtë vit kemi edhe një projekt me Bashkimin Evropian për ujrat. Po ashtu ambasadori Austrisë në vendin tonë u shpreh se kjo mbështetje do të vazhdojë gjithmonë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim me mundësitë tona me investime të ndryshme në shumë sektor aty ku Shqipëria ka më shumë nevojë. Jam i sigurt që mundësitë për investime janë të shumta, por ne na nevojitet një background i mirë ligjor. Austria është një mik i hershëm i vendit tuaj, e për këtë arsye ka një garanci bashkëpunimi të pandalshme. Shkollat, fabrikat, hidrocentralet, qendrat sociale, fal mbështetjes së Agjencisë Austriake për Zhvillim, kanë sjellë një perspektivë plot shpresë për Shqipërinë.